Pensionet në Maqedoninë e Veriut do të rriten me 80 euro duke filluar nga shtatori i këtij viti. Rrita do të jetë në dy pjesë. Shuma e parë e rritur për 2500 denar ose 80 euro shtesë do të paguhet pensionistëve në shtator, ndërsa arritja e dytë prej 2500 denar të tjera është planifikuar për në mars. Sipas ministrës së financave, pensionistët që marrin 15000 denar do të kenë 17500 denar shtesë në shtator, ndërsa 20000 denar me rritjen e marsit të vitit të ardhshëm. Qeveria e Re Shkupit mori vendime edhe për emërimin e personelit drejtues të institucioneve shtetërore. Ekzekutivi ka gjetur 20 ministri, ndërsa qeveria ka 24 antar. Kabineti qeveritar përfshin 15 antar nga koalicioni udhëhequr nga VMRO DPMN, 6 nga koalicioni Vredi dhe 2 nga koalicioni Znam. Në zgjedhjet parlamentare të 8 maj, deri atëherë partia më e madhe opozitare VMRO DPMN fitoi bindshëm, duke fituar 58 mandate parlamentare, ndërsa koalicioni udhëhequr nga LSDM i ish kryeministri Dimitar Kovacevski fitoi 18 mandate në parlamentin prej 120 vendesh.